janë kredi qartë që pritshmëria dhe nevoja e qytetarëve të Shkodrës për më shumë siguri është e lartë. Jam i qartë që edhe një sezon i ri turistik, si disa po nisë, po edhe fushata e re e zgjedhjeve vendore do të kërkojë edhe një angazhim të shtuar të strukturave të policisë dhe të rendit publik ndërsi për të garantuar sigurinë e nevojshme për qytetarët. Jemi të gjithë të informuar që niveli i sigurisë në qarkun e Shkodrës është sfiduar disa herë gjatë periudhës, pra gjatë viteve të shkuara. Kemi patur goditje të forta dhe të rënda në drejtim të sigurisë publike, të cilat janë produkt i një krimi të organizuar dhe të pjekur ndër vite, i cili ka arritur të shojë rënjë në për fat keq në qarkun e Shkodrës, por veçanërisht në qytetin e Shkodrës, paradoksalisht në qytetin e Shkodrës, i cili në fakt njihet për krye qytetarinë e Shqipërisë, për vlerat mëdha, një qark dhe një qytet që i ka dhënë Shqipërisë një pjesë madhe të vlerave të saj në gjitha fushat, në fushën në histori, në art, në kulturë, në sport, edhe në shumë sektor të tjerë, pra ky qytet që i ka dhënë Shqipërisë vërtet pjesë të madhe të vlerave, për fat keq edhe ka është goditur nga krimi gjatë i akumuluar këtu për disa dekada, me gjithë sukseset e mëdha që janë arritur, e goditjet e mëdha që janë dhënë krimit, ende mbetet një sfidë e madhe. Të besoj që edhe drejtori i ri i policisë, pra drejtori i ri i drejtorisë vendore të policisë, bashkë me stafin e tij aktual dhe me përforcimet e reja që do të marrë pa asnjë kursim dhe pa asnjë hezitim nga Ministria e Brendshme, besoj që do të jetë në gjendje që të arrijë të thellojë punën e bërë deri tani për të garantuar që siguria në qarkun e Shkodrës do të jetë në nivelin që meriton kultura dhe qytetaria e qarku. Në të njëjtin kohë gjej rastin që janë të bëj të thirrje të gjithë qytetarëve të Shkodrës që të bëhen palë, bëhen pjesë me policinë e tyre.